Ishin çu opozita me Sabah me Listën Serbe, e kishin çu një delegacion në Bruksel. Mu anku pse Brukselja ka hek masat Kosovës. Edhe që ta njeva prej shqiptarëve. Vend që me çu në delegacion, mi falenderu që i kanë hjek, këta qojnë mu anku pse i ka hjek, se tash zgjedhet e po fiton Albini. Këqyre, këta të opozitës janë gjende me ta dhonë gjysën e Kosovës dhe në Kamaran me ta prunë kufinin, veç me rrëzu Albinin. Pa quhet më njeri normal me çu në 6 sabajt delegacionin, plus me listën serbe me çu atje në Bruksel, me thonë pse i keni hek sanksionet. A një mërë mena se një, ku do një me shku ju kështu? O, opozit, a qështu me nëni me fitu në hera? Kur, heq, kur, sa ta kem babgjyshin gjallë, Albinin, kur s'keni me mujtë me fitu ju?